الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Dy gjumat e kaluara I kam falur në Gjermani për shkak të udhëtimit tim atje. Në hutben e 6 qershorit kisha folur rreth bindjes dhe besnikërisë ndaj kalifatit. Edhe ajo temë nuk ishte vetëm për Gjermaninë, por për të gjithë botën. Ndonse disa shembuj I përkisnin Gjermanisë, por ato ishin për shkak të rrethanave. Sidoqoftë, jam I gëzuar që ahmedianët e të gjithë botës reaguan pozitivisht dhe menjëherë më shprehën besnikërinë dhe bindjen e plotë ndaj kalifatit. Sidomos disa përgjegjës u pajtuan se me të vërtet nga njëherë nxiren justifikime apo sqarime të pakuptimta nga urdhëresat e kalifatit dhe kjo nuk duhet të ndodhte. Pra kjo është bukuria e xhamatit që themeloi Mesiu premtuar alayhis salam, I cili pra ky xhamat kur I tërheqet I bëhet vërejtje reagon menjëherë pozitivisht. Allahu I mundsof gjithë ahmedianët të veprojnë me besnikëri ndaj kalifatit. Si zakonisht pas udhëtimit në hutben e parë përmend zhvillimet e udhëtimit dhe duke ju referuar pikërisht këtij udhëtimi të fundit të Gjermanisë, ku përveç zhvillimeve të tjera kemi edhe gjelsen, do të përmend pra zhvillimet e saj. Ndër ata që gjallërojnë gjelsen janë antarët e xhamatit që janë burra, gra e fëmijë që marrin pjesë me një ndjenjë të veçantë në këtë gjelse. Por gjelsat tona tashmë kanë edhe të tjerë që I gjallërojnë, të cilat janë jo ahmedian, jo musliman, të ftuar, që vinë për ta parë gjelsen për të cilën ahmedianët kanë bërë kaq shumë bujë sipas tyre, për të parë se si janë veprat e ahmedianëve, çfarë thon ata, e nëse thon fjalë të mira, a përputhen veprat e tyre me to apo jo. Gjelsa e tyre a mos është thjesht, sipas pra mendojnë ata, që gjelsa e tyre a mos është thjesht një mbledhje si shumë mbledhje të botës, ku njerëzit grumbullohen për qef, për zbavitje, për të bërë zhurmë. Por kur ata shohin se atmosfera e gjelsës është krejt ndryshe dhe as pak nuk I shëmbëllejnë mbledhjeve të zakonshme, atëherë gjelsa e xhamatit bëhet mjet për të ftuarit jo ahmedian jo musliman I përhapjes së mësimeve të Islamit, I përhapjes së mësimeve të vërteta të Islamit. Po ashtu disa jo musliman ose jo ahmedian, të cilët ishin vinë të para përgatitur rreth xhamatit dhe kur vinë shohin dëshmojnë vetë me sytë e tyre që ato që kanë dëgjuar janë të vërteta, nuk kthehen nga gjelsa pa bërë bejtin, pa u antarësuar në xhamat. Ose disa të tjerë të cilët kthehen dhe
pas një farë kohe të shkurtër anojnë tërësisht nga xhamati. अपनी आंखों से जब देखते हैं और सुनते हैं Pra në këtë mënyrë kjo gjelse bëhet mjet बैत पर आमादा हो जाते i përhapjes së mësimeve të vërteta të Islamit në një anë, ndërsa në anën tjetër हो जाते हैं i ofron njerëzit drejt xhamatit. उनके दिल अहमदी की तरफ मुकम्मल Edhe në gjelsën e Gjermanisë ishin shumë të ftuar jo ahmedian, jo musliman, prandaj unë së pari do të përmend përshtypjet e tyre dhe ju tregoj se si Allahu i Madhrishëm në mënyrë të jashtëzakonshme e mbështet këtë xhamat, sepse zemrat mund t'i ndryshojë vetëm Allahu i Madhrishëm. Dhe jo vetëm gjelsa, çdo eveniment i xhamatit ku vinë të ftuar jo ahmedian, jo musliman, mahniten edhe nuk kthehen pa marrë mbres të thellë ndaj xhamatit, ndaj islamit. Në çdo ceremoni, në çdo eveniment të xhamatit paraqiten mësimet e vërteta të islamit dhe në këtë mënyrë çdo eveniment bëhet mjet i përhapjes së mesazhit të vërtetë të islamit. बल्कि हर Gjatë udhëtimit në Gjermani जिसमें मेहमानों को kam pasur mundësinë edhe për të vënë gurthemelin e disa xhamive, जमाती तारुफ për urimin e disa xhamive. जरिया बनता है Edhe në ato raste kishin ardhur shumë jo musliman të cilët kanë dëgjuar mësimet e vërteta të islamit, edhe që shprehën habin e tyre se sa i pastër, sa i bukur është islami. मस्जिदों की बुनियाद Pastaj edhe media को गिरफ्तार करने का elektronike dhe pra digjitale dhe televizive तालीम gjithashtu i mbuloi këto evente. जिस पर उन्होंने Edhe sipas llogaritjeve miliona njerëz नजरों के सामने u njohën me xhamatin përmes këtij mjeti. फिर अखबारों ने जो कवरेज दी Në Gjermaninë kishin ardhur njerëz nga vende të ndryshme, तक ये पैगाम पहुंचा nga Franca, nga Belgjika. वाले Pra ta njerëz ose janë ahmedian të rinj ose janë në tabligh nga Estonia, nga Kroacia, nga Lituania, Slovenia, Rumania, Hungaria, Malizi, Bosnia, edhe nga vendet e Rusisë, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Bullgaria dhe nga Maqedonia. Pra delegacione nga këto vende kishin marrë pjesë në këtë gjelse, क्रोएशिया लिथुआनिया ku kishin burra, gra e fëmijë. बोस्निया Nga Maqedonia si vjet 55 njerëz kishin marrë pjesë. 28 prej tyre ishin të krishterë, 10 jo ahmedian musliman dhe 17 ahmedian. गैर मुस्लिम दोस्त शामिल थे मैसेडोनिया से इमसा Një tjetër delegacion ishte nga Bullgaria, वो शामिल हुआ है 82 veta 10 गैर अहमदी që e bën që pas një udhëtimi të gjatë morën pjesë në këtë gjelse. Ata të gjithë shprehën se kanë pasur një ndryshim të veçantë, janë habitur nga ndjenja e mikpritjes së xhamatit को दी थी जिसका बरमला dhe nga shërbimi i tyre ndaj njerëzve. Nga Maqedonia, delegacioni që kishte ardhur जज्बे को जमात से pasi kishte udhëtuar rreth 2000 kilometra, pra 35 orë, इमसा जैसे dhe në këtë delegacion ishin 2000 किलोमीटर 28 miq të krishterë, 10 jo ahmedian dhe 17 ahmedian, 2 gazetar e 1 kameraman. में Gazetarët dhe kameramani incizuan të gjitha emisionet, programet e gjallësës, edhe për të cilat thanë që do t'i transmetonin në për televizionet e tyre. 9 prej tyre, pra prej këtij delegacioni, bën edhe bejt në ditën e fundit të gjallësës. Një mysafir prej tyre Nikolko Goshevski, i cili është në punës në një zyrë shtetëror, ai tha që kjo vizita ime ka qenë
një mbështetje për ta njohur besimin, fen, fjalimet, të gjitha fjalimet mjaft të informuara, fjalimet e kalifit ma ndryshuan pikpamjen rreth islamit. Më përpara islamin e kujtoja një fe radikale dhe ekstremiste, më mirë po tani e kam ndryshuar mendimin. Një tjetër mysafir që quhej Dusko Vuksanov thot që këto mbledhje më shtyn që të studioj rreth islamit, rreth traditave të tij. Në gjalsa thot më së shumti më bëri përshtypje fjalimi i kalifit edhe vitin e ardhshëm me shumë kënaqësi do të mundohem të jem i pranishëm në këtë takim. Pastaj duke përmendur takimin me mua, pra sot Hazuri, thot që kalifi na sqaroi çdo gjë dhe përgjigjet e tij më ndryshuan pikpamjen rreth islamit. Ai më dha përgjigjet me vërtetësi dhe sinqeritet të plot dhe kuptova që mësimi i islamit është dashuri për të gjithë. Një grua nga Maqedonia, pra që ishte ftuar aty, që ishte pranishme aty, thot gjelsia më ndryshoi pikpamjen rreth islamit. Imami i xhamatit përmes fjalimeve të tij na tregoi se islami është një fe e paqes. Një tjetër mysafir, Marinko nga Maqedonia, thot nga thellësia e shpirtit और इमाम जमात अहमदिया के खिताबात ने इस्लाम के बारे में हमारी सोचों को तब्दील कर दिया है। फिर मैसेडोनिया से एक jam i kënaqur deri në thellësinë e shpirtit, sidomos fjalimet e kalifit të cilat na ftuan drejt dashurisë, paqes dhe harmonisë. Ne në këtë kohë kur jetojmë në një kohë kur niveli i durimit është zero, jetojmë në luftra e konflikte, na duhen pikrisht fjalime e tilla, udhëzimet e kalifit. Një profesor, zotëri Shashko, thot fjalimet e kalifit më shtuan në dije rreth islamit, i jam mirënjohës. Pastaj duke përmendur takimin, tha se takimi ishte i jashtëzakonshëm. Ai na dha shumë kohë, pra thot për mua, ai na dha shumë kohë, përgjigje me hollësi, mësuam gjëra të reja rreth islamit, rreth Ahmediyatit. Mësuam se Ahmedianët bëjnë atë që thonë. Një studente e informatikës nga Maqedonia, e cila është në vitin e fundit, thot më bëri shumë përshtypje dhe kam qenë befasuar gjatë gjithë kohës në gjalsa. Ndërsa takimi me Hazurin ka qenë një përvojë e re për mua, më ndihmoi ta njoh xhamatin nga afër. Po nga Maqedonia në këtë takim dikush më dha edhe një këshill duke thënë duhet të bashkohen të gjitha fet në një platformë. Edhe unë i thash që ne përpiqemi për këtë. Edhe përmenda edhe takimin që e zhvilluam në Guildhall të Londrës, pra rreth feve. Nga Shqipëria kishin ardhur 21 mysafir, 10 prej tyre ishin Ahmedian dhe 11 jo Ahmedian. Një ish ushtarak prej tyre thot nuk kam parë disiplinë të tillë ndonjëherë. Ndjenja pra thot që kam dëshmuar ndjenja të thella të shërbimit ndaj njerëzve tek antarët e xhamatit. Edhe fëmijë të vegjël, të thot që edhe pash edhe fëmijë të vegjël duke dhënë ujë edhe kënaqeshin nga ky shërbim. Një tjetër shqiptar, zëvendës kryetar i një komune të Shqipërisë, thot që isha edhe vitin e kaluar, këtë vit kishte një numër shumë të madh gjermanësh, pra një numër të vendasve, dhe thot që
edhe sekte tjera muslimane kanë vetëm fjalë boshe dhe vetëm pretendime, ndërsa Xhamati Musliman Ahmedia jo vetëm që thot, por vepron. मेहमान एक थे वो कहते हैं जो बल्दिया के नायब सदर भी थे Dhe fytyrën e vërtetë të Islamit e paraqet vetëm Xhamati Musliman Ahmedia, thot zëvendës kryetari i një komune të Shqipërisë. Nga Hungaria, një mësuese e historisë që ka bërë masterin për judaizmin thot, Xhamati është shumë përpara në shërbimin ndaj njerëzimit, në përhapjen e dashurisë. Bashkimi dhe njëshmëria janë veti të dalluara të këtij xhamati. Edhe ju duk shumë tërheqës edhe bejti ku njerëzit janë të bashkuar në një dorë dhe si i binden në çdo fjalë dhe në çdo gjest. Pastaj i pëlqeu edhe pamja e namazit që fale me xhamat brapa një imami. Këto pamje ishin jashtëzakonisht tërheqëse për të antarët, edhe pastaj thotë që antarët e xhamatit e duan shumë kalifin, edhe në dashurinë e tyre nuk ka asnjë grim artificialiteti, por ajo dashuri buronte nga një ndjenjë e thellë. Po nga Hungaria, zotri Robert thotë që organizimi i gjelsës ka qenë shumë breslënës. Për herë të parë thot pashëm një mbledhje të muslimanëve, edhe nuk e kam parë më përpara një mbledhje të tillë në jetën time. Nga Rumania kishte një mysafir sirian, Hussein El Hafiz sahibi, jeton nga një kohë e gjatë në Rumani, merret me një biznes. Fillimisht i tha misionarit që kalifin e Mesihut do ta shohim veç nga larg, apo do të kemi edhe rastin ta shohim nga afër. Ai i tha se do të kemi edhe takimin me të, mirë po ai nuk besonte. Por gjatë takimit ishte shumë i gëzuar, që nga dita e parë e gjelsës ai kishte filluar të thoshte se e do shumë kalifin dhe se zgjidhja e gjithë problemeve të umetit është vetëm te kalifati, sepse ai mund të na tregojë rrugën e drejtë, thoshte ai. Pra ai e pyeti misionarin se si zgjidhet kalifi. Misionari i tregoi për kalifët e drejtë dhe për faktin se si Zoti i Madhërisëm i merr në sundimin e tij ata që marrin pjesë në këtë zgjedhje. Pastaj gjithë njerëzit bashkohen në një dorë. Ai nuk e kuptoi çështjen e vahyin e fshehtë, domethënë si Zoti fshetas u dërgon mesazh njerëzve të caktuar. Edhe nuk e kuptoi pra çështjen e sundimit të Zotit, si Zoti u merr zemrat në sundimin e tij. Por në mbrëmje thot ky problem i u zgjidh në të njëjtën mbrëmje. Thot vetë që kur kalifi po kthehe nga fjalimi në sallën e grave, që mbajti në sallën e grave, njerëzit ishin duke pritur atje. Edhe unë u rreshtova atje. Kur kalifi kaloi pranë meje, ai thotë që e pash kalifin dhe në mënyrë të vetvetishme më ngrit dora për ta përshëndetur atë. Ky gest ishte krejt i vetvetishëm. Nga kjo e kuptova se si Zoti mund të dërgojë njerëzve të caktuar një shpallje të fshehtë. Nuk bëj un personalisht thot nuk bëj kurrë një gest të tillë as në një lideri botror, por kjo që u bë vetëm në mënyrë të vetvetishme dhe pra ishte edhe këto ndjenja tregonte edhe gjatë takimit, ishte thuajse i bindur, më tha edhe mua, edhe do të studioj edhe pak rreth xhamatit dhe pastaj tha se do të antarësohet në këtë xhamat. Kishte edhe 3 mysafir nga një universitet i Lituanisë, një student, thotë që Gjelsa Salana është një eveniment shumë i dobishëm për intelektualet perëndimor që nuk e njohin Islamin ose që kanë antipati ndaj Islamit. Edhe thotë jeni shumë mendje ndritur, jeni shumë mendje gjerë, gjithmonë kam parë buzëqeshje dhe dashuri në fytyrat e ahmedianëve, në fytyrat e vullnetarëve të gjallësës. Më takoi edhe mua gjatë takimit me delegacion. Një studente thotë që kam parë durim dhe përqendrim të jashtëzakonshëm
tek antarët e xhamatit në xhalsa, gjatë namazeve ishte një pamje mbreslëndse. Një tjetër kur një tjetër studente kur unë thash një gjë tjetër thot që i ka pëlqyer, thot që kur kalifi u tha gjithë pjesëmarrësve që të heshnin, të gjithë heshtën për një herë. E thot që çfarë bindje ishte ajo. Një tjetër studente thot që jam shumë e interesuar për fen, dhe edhe jam interesuar se si njerëzit mendojnë për njëri tjetrin, ndërsa në xhalsa më shumë kam analizuar veten time, sepse isha kaq e rëmbyer nga rrethanat. Në delegacionin që kishte ardhur nga Kroacia ishte një që kishte lidhje me bujqësinë. Ai gjithashtu është udhëheqës i një komuniteti për mirëqenien sociale. Të tjerët ishin studentë të fakulteteve. Njëri studion për juridikun, një tjetër vijon masterin për marrëdhëniet publike. Gjatë takimit këta studentë më bën pyetje të ndryshme rreth Islamit, të cilat vazhduan afërsisht gjysmore. Pyetjet ishin rreth antipatisë ndaj Islamit, rolit të medias sociale, shkakut të largimit të njerëzve nga feja, statusit të gruas në Islam, etj. Studentët haptazi e pranuan se kishin marrë përgjigje të hollësishme dhe bindëse nga imami i Xhamatit Musliman Ahmedia për të gjitha pyetjet e tyre. Madje më kujtohet që gjatë takimit u kisha thënë se nëse nuk jeni të bindur ende, do t'i shpjegoj më tej, por ato thoshin se jo, janë të bindura, jemi të bindura, thoshin ato. Për sa i përket zotërisë që kishte lidhje me bujqësinë, tha se kishte nder të takonte imamin e Xhamatit Musliman Ahmedia. Statusin e tij tha e kuptuam duke parë xhamatin dhe duke dëgjuar fjalimet e tij. Tha se fillimisht kishte shumë frikë dhe druajtje, por shumë shpejt këto ndjenja u kthyen në dashuri dhe nder. Ai gjithashtu tha se kemi parë Islamin shumë ndryshe këtu në Xhalsa Salana dhe e pranoi duke thënë se kemi ndryshuar pikpamjen tonë rreth Islamit. Pra kështu ka shumë përshtypje mbresa të mysafirëve që kishin marrë pjesë në Xhalsa. Një tjetër mysafir nga Bullgaria thotë që kam ardhur për herë të parë, më përpara isha kundër Xhamatit Ahmedia, por që kur kam ardhur këtu duke parë atmosferën e Xhalsës dhe duke dëgjuar fjalimet e kalifit, unë jam ndryshuar krejtësisht. Një tjetër mysafir nga Bullgaria thotë që jam i krishter dhe për herë të parë kam ardhur këtu, jam jashtëzakonisht i mbresuar duke parë vërtetësinë e Islamit, duke parë fytyrën kaq mbreslëndse të Islamit. Më do zemra që unë duke u kthyer pas kthimit në Bullgari të lajmërohem me të madhe që njerëzit të vinë tash të marrin pjesë në këtë xhelse, atëherë do ta kuptojnë se sa i bukur është Islami. Dhe si mund të jetohet me paqe, harmoni dhe tolerancë. Madje ai më insistonte që të bënim njoftime të tilla atje pra në Bullgari. I thash që me ftit tuaj që keni atje nuk do t'ju lënë rehat pastaj. Sidoqoftë, ai thot, në Xhalsa kemi gjetur ushqim shpirtëror, kemi nevojë për këtë ushqim edhe në Bullgari. Kur mund të gjendet ai atje? I thash që thuajini qeverisë suaj që të na lejojnë të hapim misionin tonë atje, të na lejojnë të përhapim mesazhin tonë atje. Nëse bëhet kjo, atëherë të gjitha dëshirat tuaja do të realizohen inshallah taala. Pra bota është në nevojë për të gjetur të vërtetën, për ta dëgjuar e për ta parë atë, por edhe shejtani bën punën e tij. Ka shumë nevojë për lutje që Zoti të na largojë pengesat kudo që ekzistojnë. Dhe edhe në ato vende njerëzit të mund të njihen me mesazhin e Islamit të vërtetë dhe ta shuajnë etjen e tyre prej tij. Një mysafir nga Kosova thot, kam ardhur për herë të parë në Xhalsa. Punoj në një zyrë shtetërore, vetëm dje kam bërë betin.
Kurse si nuk mund të imagjinoja që Gjelsa do të ishte kaq madhështore. Edhe një shtet si Gjermania, nëse dëshiron ta bëjë këtë me këto vlera, nuk e bën dot. Kjo është karakteristik e vetëm Xhamatit Musliman Ahmediyas, që ai mund ta zhvillojë një mbledhje të tillë që shpërndan vetëm paqe, dashuri dhe tolerancë. अगर जर्मनी के मुल्क भी ये करना चाहे तो नहीं कर सकता. सिर्फ जमातें Një mysafire nga Bosnia मिशन जैसा कर सकती है. thotë që kisha shumë pyetje për t'ju bërë juve, por që në fjalimin në hutben e xumas मुलाकात में कहा i mora të gjitha përgjigjet. Nuk kam në një pyetje. Jam fatlume që ndjek kalifatin, pastaj se pra ajo kishte bërë edhe bejtin. Kështu që thot bëra edhe bejtin, i thash që hutbja ishte për Ahmedianët e vjetër, edhe unë ata i këshillova. Si keni gjetur ju përgjigjet për pyetjet tuaja? Por ajo nxori shumë pika nga fjalimi dhe më tha se ja këto ishin ato pika që më ndihmuan, më udhëzuan. Pra, kështu Zoti edhe në këtë mënyrë hap zemrat e njerëzve. Vetëm ai mund të udhëzojë njerëzit drejt rrugës së drejtë. काफी निकात इसमें से निकाले कि ये मेरे Kisha një fjalim për gjermanët veçanërisht dhe në këtë event afërsisht 200 gjerman kishin marrë pjesë dhe mbi 200 të tjerë ishin popuj të tjerë, pra që i përkisnin etniciteve të ndryshme. Gjithse ishin mbi 400 vizitor në atë eveniment. Një politikan i nderuar Wagneri thot nga 3 vjet ai thot nga 3 vjet marr pjesë në Gjalsa, dëgjoi fjalimet e Hazurit, fjalimet e Kalifit. Të gjitha fjalimet janë interesante, por fjalimi i sotëm ka qenë thot shumë i qartë për mua. Fliste paqe për paqen edhe mora të gjitha përgjigjet, thot ai. Kështu और मुझे सारे सवालों के जवाब मिल गए. तो गैरों को भी pastaj thot është e çuditshme që gjithë kjo mbledhje, por ka kaq shumë qetësi e paqe, asnjë problem nuk shohim. Po të ishte kjo mbledhje e gjermanëve, do të kishim shumë rëmuj, do të shikonim vetëm çrregullim, thot ai. Një tjetër mysafir i nderuari Karl Heinz, जर्मन लोगों का pasi e dëgjoi fjalimin tim, tha as papa nuk ka mundësi tha ti tregoje këto pika kaq të qartë ashtu siç keni treguar ju. Media rreth islamit është flet kundër islamit, ndërsa rreth të krishterëve është hipokrite. Por sot e kuptova që si është islami i vërtet. Atmosfera e Gjelsës më la shumë mbres, çudi që thot ka shumë njerëz, por nuk ka asnjë problem. Një tjetër mysafir, Hussein Sahibi, pasi e dëgjoi fjalimin tim, tha, fjalimi ishte shumë i bukur, shumë gjëra nuk i besoje, tha, por fjalimi më pëlqeu. Atmosfera e Gjelsës është mbreslënse. Ai ishte musliman, sidoqoftë i pëlqeu fjalimi, atmosfera, xhamati, bindja e xhamatit ndaj kalifatit, megjithatë thot se ka kundërshtime. और ये क्योंकि मुसलमान है बहरहाल Një tjetër mysafir, i nderuar Dominik, thot, fjalimi na shtoi shumë njohuri rreth islamit, rreth paqes dhe e dinim për xhamatin, por duke ardhur këtu, duke dëgjuar fjalimet e kalifit, mësuam shumë gjëra të reja. Një tjetër mysafir përgëzoi mësimin e tolerancës, barazis që jep xhamati, edhe mësime të cilat janë në përputhje me kushtetutën gjermane, pra edhe kushtetuta gjermane thot i mbështet këto mësime. Ai tha se kam një shok ahmedian që studion në universitet bashkë me mua. Sjellja e tij tregon se ka një dallim midis muslimanëve ahmedian dhe atyre jo ahmedian. यूनिवर्सिटी में एक एमडी पढ़ता है और Pikërisht ky dallim në vepra është ai që duhet ta shfaqim në çdo nivel dhe para çdo kujt. Ky është mjeti kryesor i përhapjes së mesazhit. Çdo ahmedian duhet ta këtë që njerëzit kanë sy tek veprat e tij. Një gjerman thotë se më duket sikur fjalimin e kalifit e kam shkruar unë. Domethënë thot ai, sepse thot çdo gjë që thoshte ai ishte thirrje e zemrës sime.
Gjatë vënies së kurthemelit të xhamisë në Wiesbaden, ndër të pranishmit ishte edhe kryebashkiaku. हर लफ्ज मेरे दिल की आवाज Në fjalën e tij, ai tha se xhamati juaj përveç prurjes së shumë vlerave të tjera në evente të ndryshme të qytetit, luan rol aktiv dhe shumë pozitiv. Jeni të parët këtu për të ndërtuar ura komunikimi me popujt të tjerë. Ju largoni frikën nga muslimanët që ata kanë për shkak të ju largoni frikën nga jo muslimanët që ata e kanë për shkak të muslimanëve ekstremistë. Ju gjithmonë përpiqeni për paqes. आप गैर मुस्लिमों में वो खौफ दूर करते हैं जो बाज़ दूसरे मुसलमानों के रवैये की वजह से पैदा हुआ है. Ishte i pranishëm edhe sekretari i integrimit të shtetit Hessen të Gjermanisë. Në fjalën e tij, ai tha se prania në këtë eveniment është një nder për mua dhe ju uroj suksesin e xhamisë. Tha, pastaj do të përmend edhe disa përshtypje të mysafirëve të pranishëm, मेहमान जो मस्जिदों के आने pra mysafir jo musliman. Këtë tokë që kemi blerë ka qenë pronë e një të veje. Ajo e kishte këtë nga 40 vjet, më vonë për shkak të pleqërisë ja shiti bashkisë së qytetit. Edhe kjo zonjë ishte e pranishme në këtë event. Pasi dëgjoi fjalimin tim, tha, jam e gëzuar që कहने लगी कि मुझे kjo tokë pas meje në këtë tokë pas meje do të përmendet emri i Zotit këtu. Edhe kjo do të jetë shtëpia këtu do të ndërtohet shtëpia e Allahut. हमेशा कायम रहे Çdo gjë që tha kalifi i Mesihut और खलीफतुल मसीह ने जो कुछ कहा इससे मुझे बहुत është e vërtetë dhe mbreslënëse. Një tjetër gjerman që është i moshuar dhe dha një koment interesant duke thënë: मैं बहुत jam i moshuar dhe pas pak ditësh do të vdes. Popujt kalojnë përmes rënies dhe zhvillimit. Kisha frikë se pas meje kush do ta trashëgonin në Gjermaninë. Por sot pasi e dëgjova fjalën e kalifit të xhamatit musliman Ahmedia, u binda që po pati në një vështirësi Gjermania, ajo patjetër do të mbetet në duar të sigurta të xhamatit Ahmedia. Ishin pra fjalët e plakut. अगर कोई ऐसी सूरत हाल हुई तो यकीनन जो Një tjetër mysafir tha, जर्मनी आएगा और fjalët e kalifit ishin shumë miqësore dhe të drejtë për drejta. E kemi marrë mesazhin që duhet të jetojmë me dashuri. Islami me të vërtetë u sulmua për shkak të veprimeve të pak njerëzve të caktuar, gjë që është krejtësisht e padrejtë. हमें एक दूसरे से मोहब्बत करनी चाहिए. Një grua mësuese इस्लाम को कुछ लोगों के अमाल का निशाना बनाया गया है. kaloi edhe në sallën e grave, pra në këtë eveniment, edhe pa disa vajza që më kërkonin çokoladata. Edhe pastaj disa të tjera që më kërkonin të lutesha dhe ato ishin edhe të përlotura. Ajo zonjë tha që nga kjo mosh këto vajza ushqen kaq dashuri ndaj udhëheqësit të vet, ndaj udhëheqësit të tyre. Pra kjo gjë ishte mahnitse për të. फिर Mr. Joachim Arnold, komisioneri i provincës, në fjalën e tij tha, nga 25 vjet jam dëshmitar बहुत सारी बातों में से ये i vlerave të xhamatit musliman Ahmedia. Xhamati gjithmonë përkrah tolerancën, jo vetëm përkrah, por luan rolin e tij ndërtues pozitiv në këtë sferë. Xhamia juaj tha është një shenjë që këtu jetohet me tolerancë dhe dashuri fetare. Një tjetër mysafir tha që fjalimin e kalifit gjysmën e fjalimit të kalifit e dëgjova në urdu dhe gjysmën tjetër në gjermanisht. Këtë e bëra tha që në mënyrë që të dëgjoja drejt për drejt zërin e tij. Mesazhi i tij ishte shumë i mirë, edhe më habiti që si ai antarët i porosiste që të punonin për zhvillimin e vendit, për zhvillimin e Gjermanisë. Pra njerëzit e analizojnë xhamatin në mënyra të çuditshme. Është një frymë që lëshoi Allahu i lartësuar. Asnjë përgjigjes nuk duhet të kujtojë që këto gjëra po vijnë nga përpjekja e tij. Në fakt, edhe më përpara përpjekje bëheshin, por Zoti tani dëshi të kemi këto rezultate. Pra është një frymë që po fryhet lirshëm kudo. Njerëzit kanë filluar të ndryshojnë sjelljen e tyre. Përfaqësuesi një partie gjermane i nderuar Mehmet Turan tha, gjithë politikanët e pranishëm u mbresuan shumë nga
nga ky eveniment dhe nga fjalimi i kalifit. Edhe kjo dallohet nga fytyra e tyre. Kalifi i Mesiut i porositi antarët e xhamatit për zhvillimin e kombit. Një tjetër mysafir tha, më befasoi thellë ky event. Gjermanët kanë shumë për të mësuar nga ahmedianët. Pra, Hazuri thot, pra edhe ne nuk duhet të kemi asnjë kompleks kur jetojmë në Evropë. Sot Allahu i Madhrishëm frerin e botës i ka dhënë xhamatit të Mesiut të premtuar alayhis salam. Duhet të kuptojmë këtë përgjegjësi e të përpiqemi për ta përmbushur këtë përgjegjësi, ta forcojmë lidhjen tonë me Allahun. Inshallah do të kemi shumë bekime po ta bëjmë këtë gjë. Në ceremoninë e parurimit të xhamisë së Munihut, një gazetar tha rreth meje se mesazhi i kalifit bënte ndikim në të gjithë sallën. Një grua tha, kalifi kur përmendi martirizimin e Dr. Mehdi Aliut, nuk u përmbajta dot, zura të qaja. Pastaj, pra ajo grua thot, pastaj kur kalifi i Mesiut tha që edhe pas këtij martirizimi ndjenja e ahmedianëve për shërbimin ndaj njerëzimit nuk u zbe, madje do të forcohet edhe më shumë, atëherë nuk mund ta përmbaja dot veten. Edhe qava shumë, pra thotë zonja. Një tjetër grua thot, mesazhi i dhënë në fjalën e kalifit më la mbres. Zgjidhja për të arritur paqen ishte shumë e bukur, pra të gjithë njerëzit pa marrë parasysh dallime fetare e kombëtare duhet të duan njëri tjetrin e jo të shtojnë urrëtitjen e tyre. Ceremonia ishte shumë e suksesshme, nuk ishin vetëm antarët e xhamatit, edhe po ashtu nuk ishin vetëm politikanë, por ishin ftuar edhe fqinj. Këto ishin pra disa nga përshtypjet rreth përurimit të xhamive, po hapen rrugë të reja të përhapjes së mesazhit të xhamatit. Edhe këto rrugë gjithashtu po na ngarkojnë me përgjegjësi të madhe. Gjithë ahmedianët po i ngarkojnë me përgjegjësi të madhe, sidomos ahmedianët vendas, kudo që përurohet e ndërtohet xhami, atëherë ahmedianët e atij vendi kanë një përgjegjësi të madhe të luajnë rolin e tyre. Në ditën e tretë të Xhelsës së Gjermanisë me bekimin e Zotit u zhvillua edhe bejti, në të cilin 83 njerëz nga 19 popull të ndryshëm u antarësuan në xhamat, pra ata që ishin të pranishëm atje. Do t'i përmend edhe disa ngjarje të atyre që bën bejt. Një mysafir nga Shqipëria, Ervin Sahibi, që ishte musliman edhe më parë, thot, kisha lexuar në hadithe rreth Imam Mehdiut. E tani kur ka ardhur Imam Mehdiu, atëherë detyra e çdo muslimani është të bëjë bejtin e tij. Kështu që edhe ai vet kishte një ndjenjë të veçantë në zemër duke marrë pjesë në bejt. Ai tha se një gjë tjetër që më la mbrez është se kaq shumë njerëz, pra shpirtra të sinqertë e pranuan xhamatin duke parë vërtetësinë e tij përmes ëndrave. Kjo është dëshmi që ky xhamat është prej Zotit dhe Zoti vet po i udhëheq zemrat drejt xhamatit të vet. Një tjetër mysafir, Haider Sahibi, e pranoi xhamatin për shkak të një ëndre. Ai thot, para disa vitesh, kur s'kisha informacion rreth xhamatit, një natë pash në ëndër që ai është bashkë me shokun e tij, ndërkohë dëgjon thirrjen e azanit. Për të falur namazin, të dy bashkë fillojnë të ngjiten një mali, mbase namazi do të fale në një kodër. Pra thot, kur arrin në një vend, Haider Sahibi, pra thot, shoh njerëz me mjekra që shtynin njëri tjetrin, grindeshin me njëri tjetrin, kishte edhe zjarr aty. Pra ishte një pamje e frikshme. Edhe ai në këtë gjë, duke parë këtë pamje, i tha shokut, duhet të dalim që këtu, përndryshe këta do të na vrasin. Atëherë ata dalin dhe pas një kohe gjenden në një lëndin të lulëzuar, të rrethuar me pemë hijgjëra. Atje një numër shumë i madh njerëzish, të veshur me rroba të bardha, ishin rreshtuar për namazin me një disiplinë të jashtëzakonshëm. Atyre u printe një imam. Haider Sahibi thot, kush janë këta? E pyeta shokun, domethënë thot Haider Sahibi. Më tha këta janë ahmedian dhe më doli gjumi pastaj. Ai thot se atëherë nuk kisha njohur me xhamatin Ahmedia, as nuk kisha kontakt me ndonjë ahmedian. Kjo ndër u bë shkak i pranimit të xhamatit nga ana ime.
मराकश के एक दोस्त Një tjetër mik nga Maroku, Abdul Kadir Sahibi thot që para 6 muajsh kishte rënë në kontakt me xhamatin edhe vetëm para pak javësh नमाज सेंटर पहुंचा duke kërkuar xhamatin mbërita në një shtëpi misionit të xhamatit, pra fillova të falja edhe namaz me antarët e xhamatit edhe xhuman. Pastaj mora pjesë edhe në xhelsen e Gjermanisë, thot, edhe pash këtë atmosferë shpirtërore që nuk e kisha parë kur, dashurinë, bindjen e antarëve të xhamatit ndaj kalifit janë të papërshkrueshme. Dëshmova që ky është xhamati i të vërtetëve dhe vendosa që të antarësohesha edhe unë, edhe pastaj ditën e fundit bëra edhe bejtin. Nga Suedia kishte ardhur një mik me origjinë irakiane, duke parë atmosferën e xhelsës, ishte i mahnitur dhe edhe vetëm nga xhelsa thot që mora të gjitha përgjigjet e mia dhe u binda dhe në ditën e fundit bëra edhe bejtin. Një tjetër mik, Ganjan, që kishte ardhur nga Belgjika, thot, në ëndër pash që po shihja Zotin, edhe Zoti po më shikonte me mëshirë. Pastaj shkova në një mbledhje të xhamatit ku pash fotografinë e Mesiut të premtuar dhe më kujtua ëndra ime që pikërisht këtë njeri e kisha parë. Gjatë gjithë takimit unë e shikoja vetëm foton dhe po qaja me lot. Tani në xhelsa, pra kur mora pjesë në këtë xhelse, tha bëra edhe bejtin. I them çdo kundërshtarit të xhamatit se nëse vjen në xhelsan e xhelsës Salanën dhe e shikon atmosferën e saj shpirtërore, them me plot bindje që ai do të heqë dorë nga kundërshtimi. Një grua marokiane, por që kishte ardhur nga Belgjika, thot, njëherë në ëndër pash Imam Hediun si dritë hëne dhe më tha, gëzohu. Më pas njëherë tjetër pash kalifin e 5 të Mesiut të premtuar, i cili në anglisht më tha, don't worry, pra mos u mërzit. Ndërkohë nuk e dija se kush ishin këta njerëz. Pastaj mora pjesë në xhelsen e Anglisë dhe sa e pash kalifin e 5 u binda. Lotët më rridhin si reke, sepse ishte i njëjti që kisha parë në ëndër. U binda që ky është xhamat i të vërtetëve. Pra ky xhamat është i vërtet. Kështu edhe kjo zonjë, pra Zuri thot, edhe kjo zonjë bëri bejtin dhe u antarësua në xhamat. Një mysafir nga Franca që vjen nga një familje e krishter, thot që nuk praktikoja fen. Shkova në kish vetëm për shkak të presionit të prindërve dhe kur shkova për herë të parë në kish, pash idhullin e Jezusit atje edhe nuk e kuptoja dot se këtë adhuroja Zotin apo idhullin që kisha përballë. Më vonë rash në kontakt me një Ahmedian, u njoha me xhamatin dhe lexova librin Filozofia e mësimeve të Islamit. Pastaj u interesova dhe mora pjesë në xhelsa Salanën, dëgjova fjalimet e kalifit dhe dëgjova edhe fjalimet e tjera. Tashmë jam tjetër njeri dhe pastaj u binda dhe bëra bejtin edhe e përqafua Islamin. Pra ky zotëri është francez. Sadakat Sahibi, mbikëqyrësi i delegacionit të Hungarisë, thot, një familje kishte rënë në kontakt me xhamatin përmes internetit dhe i kemi treguar për xhelsën edhe i kemi bërë ftesë të vinte në xhelsa. Fillimisht ata refuzuan sepse Islamin e shikonin me antipati për shkak të lajmeve, për shkak të medias dhe pastaj kur i kemi treguar hollësisht, ata vendosën të vinë. Erdhën në xhelsa, dëgjuan fjalimet edhe thonë që sidomos hutben e dëgjuan me shumë vëmendje. Pastaj pan se si antarët e xhamatit falin namaz mbrapa një imami dhe për herë të parë pra në jetën e tyre e pan këtë atmosferë. Pastaj ata kishin edhe një takim në mbrëmje me mua dhe ai zotëria më tha që takon edhe priftërin, por kur nuk e bëjnë asnjë ndikim fjalët e priftërinëve. Thotë që unë i dëgjoj fjalët e tyre nga një veshje dhe nga veshji tjetër i nxjerr sepse nuk më bëjnë ndikim. Por hutbja juaj ka qenë po hynte drejt në zemër, ishte aq ndikuese për mua.
Edhe pastaj atë natë ai e mori në telefon djalin dhe ja rrefeu se si shkoi takimi me kalifin, si bëri dhe foto me të dhe se si kalifi kishte dhënë dhuratë. Të shtunën bashortja e tij pra shkoi në sallën e grave. Edhe atje ajo pa që si gratë faleshin dhe pastaj kjo familje pati takime të ndryshme me misionar të ndryshëm gjatë gjallësës pra, ndërsa natën midis së shtunës dhe të dielës afërsisht në orën 2 në hotelin e tij, zotëria në fjalë dëgjoi zërin e kalifit që udhëhiqte namazin. Edhe ai u ngrit dhe vazhdonte ta dëgjonte zërin e kalifit. E zgjoi bashorten dhe ja tregoi ëndrrën. Edhe bashortja i tha se po ti ishe kundërshtar i Islamit, por pra pas kësaj ëndre ai u bind edhe të dielën bëri edhe bejtin, pra u antarësua në xhamat. Një ahmedian arab që kishte ardhur nga Franca, duke treguar një ëndër të tij të vjetër, thot: pak ditë para se të ndronte jetë Hazrat Kalifi i 4 i Mesiut të premtuar, pash në ëndër dikë që recitonte ajetet kuranore: o nefsi i qetësuar, kthehu te Zoti yt i kënaqur, dhe Zoti është i kënaqur nga ti. Hyr te robrit e mi dhe hyr në xhenetin tim. Më pas pash një djalë për të cilin më thanë se ky do të jetë kalifi juaj i ardhshëm. Pak ditë pas kësaj ëndre ndroi jetë kalifi i 4 dhe u bën zgjedhjet e pra të kalifit të ardhshëm. Kur e pash foton e kalifit të ri, pra foton time, tha ishte i njëjti që kisha parë në ëndër. Një tjetër ahmedian i ri maroken që kishte ardhur nga Spanja punonte me një ahmedian të quajtur At-Tayyib Al-Farah sahibin. Sjellja e tij morale dhe fetare i kishte bërë mjaft mbres këtij pra marokeni. Edhe njëherë ca maroken e përqeshen pra ahmedianin At-Tayyib Al-Farah sahibin. Edhe një ditë tjetër ky zotëri thot që më thanë edhe mua që ti je bërë kadiani. Unë i pyeta se ç'është kadiani. Edhe më thanë që At-Tayyib Al-Farah shoku yt është kadiani. Shkova te At-Tayyib Al-Farah edhe i pyeta ç'është kjo fjalë kadiani. Dhe ai më tregoi për xhamatin, për besimet e xhamatit. Pastaj pash MTA-n, emisionet e xhamatit në gjuhën fytyrat që pra ata njerëz që drejtonin ato emisione, fytyrat e tyre nuk ishin të gënjeshtarëve. Fillova studiova xhamatin edhe përfundimisht bëra betin. Pas betit pash në ëndër që unë dhe bashortja ime kemi ardhur në shtëpinë tuaj, më thot mua. Hazuri thot që ai dhe bashortja kishin ardhur në shtëpinë e tij. Thot kemi trokitur në derë dhe ju na hapët derën. Edhe na futet brenda, ulëm edhe na bët mikpritje, pastaj ne kemi falur namaz në shtëpinë tuaj. Kur kishte bërë bejti ishte i vetëm, domethënë atëherë kur kishte bërë bejti, ky zotëri ishte i vetëm. Për 4 vjet ka qenë shënjestër e përqeshjeve të shokëve të tij, të njerëzve thonin, dhe u shqetësua tema më shkroi dhe i thash të bënte këtë lutje: Rabbi la tadhurni fardan wa anta khairul warithin. O Zoti im, mos më lër vetëm, se ti je trashëgimtari më i mirë. Është mrekullia e kësaj lutjeje që nga unë janë bërë 2, pastaj nga 2 janë bërë 4. Familja ime është antarësuar, pastaj u antarësua në xhamat edhe një familje tjetër dhe tani një Ahmed në atë vend. Një tjetër mik nga Italia në një xhamat e pranoi xhamatin Ahmedia, edhe pas kësaj një shokët e tij filluan të përqeshnin edhe atë. Ai u shqetësua, i thash të mos shqetësohe, inshallah taala Zoti ju ka zgjedhur të udhëhiqni besimtarëve të vërtet. Deri më tani namazin udhëhiqnit atyre që nuk ishin besimtarë të vërtet. Kështu që kemi kaluar ditë shumë të bukura në një atmosferë të këndshme shpirtërore. Çdo kush u kthye me ndikim të mirë. Shtypi dhe media i dhanë mjaft mbulim gjallësës dhe evenimenteve të xhamisë. Shumë gazeta e kanale televizive dhanë lajmet e këtyre eventeve. Përveç gazetave, 4 kanale televizive dhe 4 radio dhanë lajmin e këtyre eventeve. Pastaj edhe media digjitale.
dha këto lajme. Parafërsisht 37 milion njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit. Alhamdulillah. जहाँ हमें इस बात पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना Këto ishin ndihma të veçanta कि वो किस किस तरह të Zotit të Madhrishëm, अपनी ताइदाद Gjalsa Salana, përurimi i xhamive të ndryshme dhe të gjitha këto na treguan bekime të mëdha të Zotit të Madhrishëm. Ka edhe disa gjëra të tjera që dëshiroja të ndaja me ju, që ne në njëran anë duhet të jemi mirënjohës për këto ndihma të Zotit të Madhrishëm. Nga ana tjetër duhet të jemi edhe të shqetësuar kur bëjmë analizën tonë. Pra të mos bëjmë asnjë veprim që i cili të bëhet shkak për të penguar ne nga bekimet e Zotit të Madhrishëm. Të tjerët zakonisht shohin mirësitë tona, por ne duhet të kemi vëmendje te dobësitë tona. Edhe vazhdimisht duhet të përpiqemi për t'i larguar ato, sidomos përgjegjësit dhe sidomos përgjegjësit e amlas kombëtare, pra ata që janë përgjegjës në rangun kombëtar. Edhe përgjegjësit qendror, ata duhet të bëjnë përpjekje për t'i larguar dobësitë e tyre. Amir sahibi i Gjermanisë pasi u kishte tërhequr vëmendje antarëve të Gjermanisë, Amir Sahib për disa dobësi të tyre, Amir Sahibi më shkruaj duke kërkuar falje, por nuk mjafton vetëm kërkimi i faljes. Derisa nuk bëni një analizë gjatë gjithë vitit dhe praktikisht nuk veproni për të sjellë përmirësime, kërkimi i faljes nuk ka asnjë dobi. E rëndësishmja është reforma dhe përpjekja juaj. Një gazetare në Mosgaboj Shtengë Maqedonse më pyeti: a jeni të kënaqur nga organizimet e xhelsës? Se çfarë ishte qëllimi i saj e di vetëm Zoti. Mbase donte të më tërhiqte vëmendjen për disa dobësi. Po ti thosha se po, jam 100% i kënaqur, do të më bënte pyetjen tjetër. Por i thash që popujt që destinojnë të përparojnë gjithmonë janë gjithnjë në kërkim të përmirësimit. Pra, duke dëgjuar lëvdata të disa njerëzve, nuk duhet të pretendojmë se kemi bërë gjithçka që kishim për të bërë dhe kemi arritur nivelin më të lartë e të anashkalojmë dobësitë tona. Kurse si nuk duhet t'i anashkalojmë dobësitë tona. Kur i thash këto fjalë, ajo heshti. Sistemin e fonisë, për shembull, 2-3 herë pati avari pikrisht në programet e mia. Ja tregova edhe asaj gazetares zonjës se sistemi i fonisë pati probleme dhe kjo është një dobësi. Ajo heshti mbase duke kujtuar se unë vet i tregoja dobësitë tona. Sepse këtë e kishte parë edhe vet ajo. Është vërtet se në asnjë punë nuk mund të arrihet perfeksioni. Megjithatë, ne duhet të përpiqemi për të bërë gjithmonë sa më mirë. Avaria që ndodhi në sistemin e fonisë ishte vetëm nga neglizhenca. Një ditë para xhelsës, në kontrollin e detyrave, u kisha thënë vullnetarëve se tashmë jeni të trajnuar, keni çdo gjë. Tani çdo problem që mund të ndodh, do të ndodh vetëm nga neglizhenca. Prandaj, edhe gjërat e vogla nuk duhet t'i anashkalohen. Por si duket, oficerët nuk më kuptuan dhe kujtuan se ky udhëzim është për vullnetarët e jo për ata. Kurse të gjitha problemet u bën pikërisht për këtë shkak. Tani pas hetimeve rezulton se të gjitha problemet ishin për shkak të neglizhencës. Madje mund të ndodhte edhe ndonjë gjë më e madhe. Pikat e shpërndarjes së energjisë elektrike ishin lënë pa asnjë mbikëqyrje. Për këtë arsye, dikush papritmas hoqi prizën e mikrofonit dhe u ndërpres zëri. Kjo nuk është diçka e vogël. Përveç kësaj, organizatorët e xhelsës duhet të dinë se sa duhet të jetë ngarkesa elektrike e xhelsës, sa e kemi dhe sa na duhet në raste emergjente.
उसी प्लग में साउंड सिस्टम है, उसी प्लग a mund të shtojmë diçka pra a mund të në atë prizë a mund të vendosim ndonjë gjë shtesë apo jo në pikat e shpërndarjes së në pikat e shpërndarjes së energjisë elektrike, për shembull, përgatisnin edhe çaj aty. Aty merrte ushqimin elektrik sistemi i fonisë dhe po aty përgatite edhe çaj e kafe. Për këtë arsye u dogj siguresa dhe u ndërpres zëri. Prandaj, unë vazhdimisht ju them të merrni masat e nevojshme, të keni shumë kujdes ndaj sigurisë. Pikat më delikate e sigurisë janë pikrisht këto shpërndarëse të energjisë elektrike, siguresa dhe priza. Tani edhe Anglia do të ketë gjallësën e saj, edhe xhamati i Anglisë duhet të mbajë mend se siguria duhet jetë e plot. Vendosni roje 24 orë të gjitha pikat e shpërndarjes së energjisë elektrike. Dhe çaj e kafe për vullnetarët duhet të bëni diku tjetër, jo atje. Amir sahibi i Gjermanisë në një përgjigje më thot se vitin e ardhshëm nuk do ta marrim këtë kompani të fonisë. Këto janë fjalë fëminore. Edhe pas ndërimit të kompanisë, nëse do të bëni të njëjta gjëra, përsëri të njëjtin rezultat do ta keni. Derisa nuk do të keni shpirtin e bindjes në çdo çështje, do të vazhdoni të shihni gjëra të tilla. Vazhdimisht do të haseni me këto gjëra edhe këto dobësi që duken të vogla. Edhe gjatë bejtit ishte ndërprer zëri. Edhe kjo avari ka mjaft justifikime. U bë shumë mirë që i përsërita fjalët e bejtit. Edhe pastaj më erdhe një mori i faksësh falënderime nga e gjithë bota, sepse ata në ekran nuk kishin dëgjuar asnjë fjalë të bejtit. Më thoshin se kujtonin se do të privoheshin nga bejti, sidomos ahmedianet e Pakistanit, të cilët presin me padurim që bejti të bëhet në gjuhën urdu, në mënyrë që edhe ata përmes kanalit MTA të bëjnë bejtin. Zakonisht bejtin e them në anglisht, shumë rrallë bejti bëhet në urdu, dhe prandaj për ta ky mbetet një shans i shumë pritur. Pra keni nevojë të mendoni për këto gjëra. Në të njëjtën mënyrë kishte probleme edhe në ushqim. Edhe vitin e kaluar i kisha tërhequr vërejtjen xhamatit të Gjermanisë. Më thanë disa njerëz aty më thanë se disa pako të bukës u kishte kaluar skadenca. Të më japin raportin e plot për këtë. Pyetni vullnetarët se ku kishte mbetur mangësi. Dhe siç ju them çdo herë të keni një libër të kuq ku do t'i shënoni të gjitha mangësitë. Dhe këtë ta bëni për t'i larguar ato në vitin e ardhshëm, e jo thjesht për t'i shënuar. Në këtë mënyrë do të përpiqeni gjatë gjithë vitit për të bërë sa më mirë. Pra përpiquni gjatë gjithë vitit. Përmirësime pra duhet me vepra e jo vetëm me fjalë. Nëse do të keni vëmendje, gjithçka mund të bëhet. Kështu kishte ndodhur edhe në xhamatin e Kanadas një vit. U tërhoqa vretjen, ata morën masat dhe tani njerëzit më shkruajnë se aty ka një organizim shumë të mirë. Pra, ata e dëgjuan udhëzimin dhe vepruan sipas saj, ose u përpoqën maksimalisht për të vepruar sipas saj. Edhe pan rezultatin. Edhe xhamati i Gjermanisë, nëse do ta ndjek këtë parim, inshallah taala do të shohim përmirësime. Njerëzit dhe antarët e thjesht më shkruajnë të shqetësuar dhe tani do të më shkruajnë ndoshta, por përgjegjësit e rangut kombëtar kanë nevojë të dalin nga guaskat e tyre. Ata të dalin jashtë të mos kujtojnë veten oficer, por t'i shërbejnë xhamatit duke kujtuar veten si shërbëtor. Krijoni këtë mendim në veten tuaj. Allahu ja mundsoft këtë të gjithëve. Çdo sukses që shohim t'i atribuojmë Zotit të Madhërisëm, sepse është bekimi i Tij. Të përparojmë në përulësi, modesti dhe në mirënjohje ndaj Zotit. Allahu i bëft të gjithë përgjegjësit ta krijojnë këtë shpirt në veten e tyre dhe ne të gjithë bashkë vazhdojmë të tërheqim më shumë se përpara bekimet e Zotit të Madhërisëm. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر